Banorët e fshatrave Fregën dhe Ungrej kanë protestuar kundër projektit të rrëthimit të varrezave të zonës. Të revoltuarat a thonë se firma nuk ka paraqitur projektin duke dhunuar kështu varrezat, pasi sipas banorëve rrëthimi i varrezave po bëhet me rjet tele. Problemi është kryesor është çka kim bën, çka na kanë bën. Projekti ka qenë që ki mur ndërtuar, mur nivelimi ta i brezit betonizacionit, mur saltu hekrat ku kanë qenë shput, edhe mi ngjyros me buj hekrit. Çka kanë ndodhur? Tash që kanë ndodhur kanë marrë kret, e kanë prishkret, e kanë masakruar edhe prien barhuaj që kim pështu pa ne prish. Se kanë dëshmë lajë qunin vendjeti si vërreza, e kim pështu e fishir zotit. Dhe dërre që i malgut e vendumë në si i merë kretë. Hekët du të vinë, se zbanën, që sësin hekët dhe koti mi mledhë, sepse në partë e poplit. Pra kanë hekur hekra dhe kanë vendosë, që kanë vendosë? Edhe kanë vendosë me në pru rjetë, në nuk në këndu ba vadhë dele shtu. Kanë marë telet për me në i rëthu me rjetë, me në baj vadhë bakti shtu në varezat. Këto vareze janë ba që në kohën që këto ka pagu vetë fshati, ka 20.000 lek me partin e punës për me baj rëthimin. Ka arë kohë, në i kanë prish, tash nuk i di që do bajet, në nuk i lamë me nërtu, posë nërtu në gjithë dhe gjamë regu. Si kur e ka projekti, që i kanë pasë me punë projektin, me vunë projektin këto, edhe me balë, në kina pasë problemin vetë për me shtue ti në varezo, se janë mi bubëllue, edhe me riparue rëthimin telat që janë telat, mi li me bojë dhe mi dhanë, pa mjen që kur i meritojnë ata. Njëherë adhonim vareza, me një kanë vjedhë fundin publikë. Varrezët respektojnë edhe nërojnë të në botën, janë partën. Të në gjose vjenë përndarë, jemë thotë se rëptemi janë partë ati, unë ja falë tanë. Po me mëramë shafë mu, këtë sashtë. Në gjose ka liqë qëtetë shqiptarë, a i dhëtë një qëtë penalikë se ka vjetë prënë publike. Unë jam personi i parë që kam kontatu me këtë firmen. Erdën të shpeja më thirën për ponësën për në edhe usta. Edhe si gjithë thirën me zanë punë, erda i pyta, a thashtë që është projekti, thënë këtë formë, po këto mërë të regulon, jo thënë të si kemi në plan. Atëherë i thashtë, unë nuk mund punë në këtë formë, thashtë se ju sa për i lini, thashtë buzën me kosë, së për bani punë. Jo për thënë, a ka thënë kryetari bashkisë, thamë mja li buzën me kosë. Edhe puna që do bëhet me cilësi që ju pa dhe vetë që është bëhë puna atë, është diçka kriminale, dhënë është varrezat, për mu është diçka pa logjikë. Kena pa aty se shenë të bëhë, po telet, ka ne kini shuhe, telet i kina marrë. Po ka i kini marrë, i thëmë na, jo i kina marrë, i kina... Ordi shok të thëmë, ju thëmë na pro telet e me merë firma këto. Ato punëtërt, na nuk i lekshtë me shku, pa në erë firma. E me na vëhu telet komplet, sikur i kina pas telet, se na shaqeve që i kina pas prishun. Ato na kanë prishun, na kanë dhënë numërë, për tënë. Na kanë dhënë numërë. Në mosë dërë që në zëtë borëve tonë, në afutë zotim grupë, qëtu. Banorët thonë se kanë përzën punonjësit e firmes për shkak se ndërhyrja për rekonstruksionin e rrëthimit të varezave, po bëhet pa standarte. Kënarë këtu në kanë prishë varezat, në fjallë kanë prishë murin rrëthus, në kanë martelat, edhe betë ku kina arë në fshati, i kina ban, në fjallë, kina ban debat më taj, kina hek nga puna, edhe kina kërku që me në arë për nëri firmes, a i skardh akoma për me në atakua me bën i stjerim me ne. Po unë nuk e lejoj, me okej në deme s'ka për të bën punë. Po ne pra erën Ungrej, Fregna, si kërëm varrezat, i kemi nërpejt gjithë, edhe kanë hika të më dorët, të ashtë i kemi punë dhe firmen. Ata kanë paralajmruar të tjera protesta, ndërsa thonë se do të bëjnë padinë në prokurori, ndaj firmës që po kryen punimet.